Mirëmëngjes nga Krusha, jem te Mali Farm. Tu në pjesën që shpije për dëni pulët gati kokënshit, që në kënshit, dy rohë copa, karmeta disa, kush do më orë me morë, numër një kom shkru këtu. Se pulat mira, dy rohë, vetëm dy rohë. Gjithë shka dy rohë. Në krukshet ma dhe Mali Farm, rruga që shpije për dri, rruga i Smidoraku. Ma lirë Sëngjini. Dhe të mdyjero. Po ka bon adhe mi majtë buon adhe pula shpije, zikure qelin adhe zosh pas një kohë. Va. A murën ajo? Jo, ma, kumi qumi. Ha, kumi qumi prej? Gas! Ploka ti prej. Ju përshëndes. Tu i ka 7-8.000 copa. Që rrugën po, po ja tregoja rrugën ka më ardhë. Është rruga për drinjë e cila është vanu shumë pa ushtrua. E përthejnë që e kanë motë. Sholla e qesin fumin më gjynak, ja rrugë më të më ushtrua asalt. I është shtru loj rrugë e bujqëve më të më ushtru. Që këtë ore në të që vinë bujqët me vanu. Jo dashtë moti më ushtru. Moti. Më thonë pedini, ju përshëndes.